Ja keni dhonë, diçka duhet të përpunon, më kuptoni, edhe zakonisht me futjen e ushqimit ta itet insulina. Nëse ju futni shumë ushqim, fut shumë ushqim futni, pra insulina dhe të fillon të shpërndan të pricën se nuk e harxhon. Pra fëmija nuk zhagitet në për dhomë, nuk e i leni të kapet dikund, edhe të bën dhe një sherr dhe një herë, më kuptoni, doni të mbani mbret të bani, ajo nuk jeni mbret, se harroni se për të bën prim mbret, duhet vetë jeni mbret. Edhe po, e keni bo hapin e parë për obezitet. Aty nis, dhe me thënë. Këtu nis, nëse nuk jeni të vëmendshëm. Nëse jeni të vëmendshëm, dhe të bëni ato që ka shumicën e rasteve është bo. Pra, dhe të leni fëmijën që edhe të zhagitet, edhe të ushqehet, dhe me thonë me ushqimet që ju dhe t'ja përzjedhni, po ju dhe t'ja përzjedhni, për arsye se përsëri dhe të kthehem të indeksi insulinës, nëse merrni edhe analizoni.